2 ditë para samitit për klimën me udhëheqësit botror, Shtetet e Bashkuara ripohojnë se lufta kundër ndryshimeve klimatike është prioriteti kryesor i politikës së jashtme, ndërsa shpresojnë të prinë revolucionin e energjisë së ripërtritshme. Të hënën, sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken paralajmëroi se Shtetet e Bashkuara ndodhen prapa Kinës në zhvillimin e energjisë së ripërtritshme. Është e vështirë të mendohet se Shtetet e Bashkuara mund të fitojnë garën strategjike afatgjate me Kinën nëse nuk udhëheqim revolucionin e energjisë së ripërtritshme. Tani për tani jemi prapa. Kina është prodhuesi dhe eksportuesi më i madh i paneleve diellore, turbinave me erë, baterive dhe makinave elektrike. Mban gati 1/3 e patentave në botë për energjinë e ripërtritshme. Nëse nuk e arrim, Amerika humbet shansin për të formësuar të ardhmen e klimës në botë në një mënyrë që të pasqyrojë interesat dhe vlerat tona. Ne do të humbasim shumë vende pune për popullin amerikan, tha zoti Blinken. And we'll lose out on countless jobs for the American people. Fjalimi i sekretarit Blinken në fondacionin Chesapeake Bay në Annapolis të Marylandit vjen vetëm 2 ditë para tubimit të udhëheqësve botror për të diskutuar mbi bashkëpunimin kundër ndryshimit të klimës. Sipas burimeve diplomatike, presidenti kinez Xi Jinping është ftuar të mbajë një fjalim në samitin e kësaj jave. Më 17 prill, Shtetet e Bashkuara dhe Kina lëshuan një deklaratë të përbashkët duke premtuar masa urgjente të kontrollit të klimës pas takimeve me zyrtar kinez të të dërguarit të posaçëm të Shteteve të Bashkuara për klimën, John Kerry. Shkenstar, grupe mjedisore dhe drejtues biznesesh po i bëjnë thirrje presidentit Biden për vendosjen e një objektivi që deri në vitin 2030 emetimet e gazit në SBA të ulen me të paktën 50% në nivelet e vitit 2005.